Në Kongresin e PS-s më 28 korrik 2024, Kryeministri Edi Rama e mbylli fjalimin programatik me deklaratën për emrimin e disa ministrave të rinj, me syre Ervin Hoxha, ministër i brendshëm, dhe Petrit Malaj, ministri i financave. Mediat e Bablokut i trumbetuan këto ndryshime si rifreskim dhe pastrim të kabinetit qeveritar me teknicien të afte të ndershëm, por faktikisht, ministrat Ervin Hoxha e Petrit Malaj janë emrime të rekomanduara dhe dakordsuara me Bablokut dhe rjetit oligarkik e kriminal. Ata robuan tek Babloku për emrimin e dy ministrave robot të programuar, Ervin Hoxha e Petrit Malaj, sepse veprimtaria e grupeve oligarkike dhe kriminale ka si mbikëqyrës e goditës shërbimet e policisë, antikrimit, antidrogës, antitrafikut, antikontrabandës, tatimet, pastrimin e parave, kontrollin e bilanceve, taksave, rimbursimin e TVSH-s, deklarimin e pagave, sigurimeve dhe evazionin fiskal. Këto shërbime varen nga Ministria e Brendshme dhe Ministria e Financave, prandaj nisi krijimi i ekipeve me persona të besuar dhe të bindur që do t'u sigurojnë terren aktivitetit të qetë të paprekshëm grupeve oligarkike e kriminale, sidomos në prag të zgjedhjeve 2025, ku ata do jenë sponsor e grumbullues votash për pushtetin. Ministrat Ervin Hoxha e Petrit Malaj, me bekimin e Bablokut, filluan krijimin e këtyre ekipeve, duke emëruar dy drejtorë kryesor, drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit Ilir Proda dhe drejtorin e përgjithshëm të tatimeve Ilir Binaj. Të dy u emëruan në të njëjtën ditë nga kryeministri Edi Rama, me përzgjedhje e propozim të dy ministrave Ervin Hoxha e Petrit Malaj. Sipas modelit, ministrat po i binden Bablokut, drejtorët do t'i binden ministrave. Por sipas informacionit që disponon pamfleti, rezulton se drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Ilir Proda, prej 15 vitesh është mik konfidencial i ministrit të brendshëm Ervin Hoxha, të dy përfitues në shumë qoka e pazare që kanë bërë me fuqinë e detyrave si drejtues në komisariate, Interpol Tirana, IKMT, antikrimi, antidroga, policia rrugore, mbrojtja e dëshmitarve, hetimi tatimor dhe pastrimi i parave. Dhe ministri i financave Petrit Malaj e drejtori i përgjithshëm i tatimeve Ilir Binaj rezultojnë miqe e bashkëpunëtorë të ngushtë në biznese auditimi dhe konsulence financiare me kompanitë e tyre BDO International SHPK e TPA Horwath Albania SHPK, por dhe prindrit e tyre Limoz Malaj e Agim Binaj kanë punuar bashkë në Ministrinë e Financave. Lidhja e dy ministrave me dy drejtorët Ilir Proda e Ilir Binaj dhe pranimi i emrimit të tyre nga Kryeministri Edi Rama krijon bindje se drejtori i policisë dhe i tatimeve nuk do luftojnë krimin, trafiqet, kontrabandën, pastrimin e parave dhe evazionin fiskal, por do t'i lejojnë dhe fshehin ato, sidomos tani e deri në zgjedhjet e vitit 2025.